Një event dhe film i mrekullueshëm do të mirëpres fëmijët në kino Hyrie Hana në Gjakovë këtë të premte. Donjeta Bobi, menaxhere e marketingut në kino, ka treguar se eventi për filmin dhe Super Mario Galaxy do të jetë në orën 17:30, ndërkaq filmi fillon në orën 18:30. Po ashtu, Bobi shtoi se nuk do të mungojë as loja shpërblyese, ku me anë të blerjes së biletës mund të bëhen pjesë. Kino Hyrie Hana këtë javë ka një super premierë për fëmijë, filmin The Super Mario Galaxy Movie, që është me datën 3 prill, e premte, nga ora 17:30 e kemi organizu një event për fëmijë me maskotat të Marios edhe Luigit, me muzikë, po ashtu kemi me pas edhe shumë shumë shpërblime për fëmijët. Si të hynë në lojë, vetëm e blejnë biletën edhe marrin pjesë në lojën shpërblyese, edhe Haribo ka me pas për të gjithë fëmijët falas, ndërsa filmi është nga ora 18:30. Tutje, Bobi tregoi edhe shpërblimet që do të dhurohen për fituesit e lojës shpërblyese. Disa nga shpërblimet që ne i kemi janë dy herë nga dy bileta në kino Hyrie Hana, dy voucher me hyrje falas për 2 javë nga Fantasyland, dy herë kurs për fëmijë nga Bonevet, dy dhurata për fëmijë nga Libraria Nobeli edhe një set me rroba për fëmijë nga Kids Shop Melisa. Ju mirëpresim të gjithë dhe marrë dhe më kënaq. Pos shpërblimeve nga loja shpërblyese, gjatë eventit do të ketë muzikë e argëtim, si dhe do të dhurohen dhurata, shtoi Bobi.